Vajza e Josefina Topalit publikon foto me djalin e përsalindur. Vajza e Josefina Topalit, Megi dhe partneri saj, Angelin Sereqi, para një muaj u bën prindër për herë të parë. Dyshja bashkjeton që prej kohësh, por e kanë mbajtur larg vëmendjes së mediave lidhjen e tyre. Që nga lindja e foshnjës, Megi u tregua dhe më shumë e rezervuar, duke mos treguar as gjinin, as emrin e bebit. Vetëm së fundmi ajo ka shpërndar në profilin e saj të Instagramit foton e parë me foshnjën, teksa e ka nxjerrë përshëtitjen nga liçeni. Megi nuk e ka treguar as emrin dhe as gjinin e bebit që ndodhet në Karrocë, por kanë qenë fansat e saj ato të cilët me anë të komenteve kanë zbuluar se është djalë dhe i kanë vendosur emrin Nikola. Një foto me foshnjë në Karrocë e ka shpërndar dhe daja i vogëlushit, Genar Topalli, i cili ka shoqëruar Megin gjatë shëtitjes me të birin.